nuk bëj shaka me kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Është kjo kushtetutë që është kështu siç është, etj etj, e kam respektuar, e kam mbrojtur, do të mbroj deri në fund. Kush e mendon që ajo është një leckë edhe se mund ta përdhosi, e mund ta poshtroj, etj etj, ai përpiqet të poshtroj e të dhunoj popullin e Shqipërisë, as presidentin, as institucionet e tjera, etj. Dhe natyrisht që një lojë e tillë nëse vazhdon, do shçojnë përplasje. Por presidenti, nëse do të ketë një përplasje finale, do të jetë me Shqipërinë, me popullin e Shqipërisë dhe me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, nuk është me partin. Uroj që të mos vijë moment që presidenti të dalë dhe të bëjë thirrje popullit të Shqipërisë, të mbrojë Shqipërinë dhe të mbrojë veten e tij. Kaç mund të them unë? Unë kam mbrojtur, mbroj kushtetutën e Shqipërisë, se përmes saj mbroj Shqipërinë dhe mbroj interesin e përgjithshëm të popullit shqiptar, pasi dallim partiak. Gjëja e fundit që më intereson janë nëse detyrohen janë partitë dhe interesat e tyre që nuk më intereson fare këto. Zotë president, nëse detyrohen të bëni thirrje popullit, do thotë se konflikti është i pashmangshëm? Do thotë që populli nuk ka më dhe nuk mund të ketë shpresë se ka institucion për të mbrojtur sovranitetin e tij dhe sovranitetin e Republikës së Shqipërisë.